Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve, anëtarët tashmë janë sistemuar në dhomën e seancave publike dhe po presin rezultatet e para nga terreni. Këtu me mua është anëtari i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, zoti Supia Kupi, i cili duke qenë një anëtar më me përvojë në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, do të bëjë një krahasim të shkurtër në lidhje me daljen në votime të votuesve deri në ora 17:00. Zoti Jakupi, si është ky numër në krahasim me proceset e kaluara zgjedhore? Po, nga jo të cilën ne pam dhe shpallëm edhe përqindja e daljes së votuesme në orën 17, në krahasim me cikluset zgjedhore prej vitit 2008 e këndej, është më e madhe, dhe më thënë, në krahasim me 2014 ka 4-5% është diferenca, që është më e madhe se sa zgjedhjet të cilat kanë qenë 2014 dhe presim njëjtë me që në zgjedhjet 2014 kanë qenë 62%, me siguri që ky numër do të jetë shumë më i lartë se sa zgjedhjet e kaluara. Që do të thotë se ne kemi pritur që të jenë këto zgjedhje me arritshmëri të daljes së përqindjeve më të mëdha dhe nga ato të cilët ne pritëm edhe dolën edhe si rezultat. Prandaj unë mendoj se gjithë ato qytetarë të cilët kanë pasur të drejtën e votës e kanë shfrytzuar maksimalisht. Ne si Komision Shtetëror Zgjedhor kërkojmë ndjes për ato 29.000 votuesit të cilët me ndryshimet e kodit zgjedhor nga Parlamenti i Maqedonisë për këto zgjedhje nuk kanë pasur mundësi që të votojnë, por me siguri që ky nen i kodit zgjedhor është vetëm për këto zgjedhje, të njëjtit do të kenë mundësi që në zgjedhjet e ardhshme të jenë pjesë e procesit zgjedhor dhe do të kenë të drejtën e votës së tyre. Edhe KSZ-ja e konfirmoi, po edhe kishte ankesa nga vetë qytetarët të cilët kanë shkuar në vend votime dhe nuk e kanë gjetur veten në listën e zgjedhësve. Të gjithë këto qytetarë janë pjesë e listës së votuesve të kontestuar? Po, nga jo të cilët ne morëm, kam mbi 350 kundërshtime, me siguri që janë edhe më tepër, por nuk janë paraqitur. Gati se gjithë janë nga lloji të cilën unë potencova dhe prandaj edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor i analizoi të njëjtit dhe solli vendim me cilën natyre nuk u dha mundësia që ne të sjellim vendime pozitive, por prapë edhe një herë kërkoj ndjes për ato se Komisioni Shtetëror Zgjedhor nuk është fajtor për çështjen e kësaj natyre që ndodhi. Ne vetëm bëjmë implementimin e normave të kodit zgjedhor dhe njëkohësisht ne vepruam sipas normave të cilat janë të implementueshme në kodin zgjedhor. Ndërkohë kujtojmë edhe njëherë që deri në ora 17:00 nga 1.784.416 votues, duke hequr votuesit të cilët janë me punë dhe qëndrim të përkohshëm jashtë vendit, dolën për të votuar 60.38% e votuesve. Kujtojmë edhe njëherë që ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve dhe dal nga dal vinë edhe rezultatet e para nga terreni. Palbon?